po afrohen fia, dhe po bajnë një provë. Ashtë dhe. 19 gushti shënon ditën botërore të fotografisë. Shkodra ka një traditë të hershme në këtë fushë, me fotografë dhe familje të njohura që ndër vite kanë dokumentuar jetën dhe historinë e qytetit. Unë e kam filluar i ri zanatën e fotografisë, të cilën e vazhdoj edhe sot. Unë e kam trashëguar prej babës, i cili ka punu nga vitin 1930 deri në vitin 1973. Mandej në vitin 1974 e kam filluar, të cilën këtë zanat, këtë profesion, e vazhdoj edhe sot. Njëkohësisht e vazhdojnë të disa vite, e ushtron edhe djali jam. Tradita e fotografisë në Shkodër po përcjellet edhe te brezi i ri. Fotografi Edi Duoda vlerëson interesin e të rinjve për fotografinë dhe vazhdimsinë e kësaj tradite. Sidomos për pjesën e fotografisë mendoj që ka shumë interes, është diçka vizive, është diçka e bukur, lihet edhe sot sidomos me pjesën e rrjeteve sociale me çdo gjë. Sipas Rozafa Shpuzës, Shkodra duhet të bëjë më shumë për promovimin e fotografisë. Shkodra ka nevojë për një festival ndërkombëtar fotografie. Pse jo, Shkodra më bë stacioni ku më ardh artista fotograf prej tonë botet, edhe na jena qyteti i Marubit, edhe na duhet me pas patjetër këtë event. Megjithëse Shkodra ka një histori të pasur në fushën e fotografisë, 19 gushti kaloi në heshtje në qytet pa aktivitete të veçanta kushtuar kësaj dite.